Bardhyla Gasi nuk është një emër i panjohur për dursakët. Aktiv për vite me radhë në jetën e qytetit, na tregon se lidhja e tij me Durrësin është e kaherëshme. Durrësi është si ta kesh prindin tënd. Domethënë, kur nëna e parë, babai i parë që të rritur, ashtu ka qenë Durrësi. Rruga pa ku kam shkelur është rruga e Durrësit. Është e gjithë jeta ime është Durrës. Një shkrimtar që i ka ofruar lexuesit 7 vëllime poetike dhe një në prozë. Së fundmi, ai rikthehet në qytetin e tij me botimin e veprës Burri me valixhe të vjetër. Promovimi i këtij vëllimi me tregime i organizuar nga Biblioteka Publike e Qytetit në Klubin e Artit Cigal ka mbledhur bashkë dashamirës, intelektual dhe miq të autorit. Bibliografja Teuta Dhima, e cila e çeli këtë takim, pasi bëri një panoramë të krimtarisë së këtij autori, u ndal tek botimi i fundit, duke e cilësuar krejtësisht të veçantë. Ai nuk lënë dorën në lexuesit për të interpretuar asgjë. Lexuesi vetëm duhet të lexojë dhe të ngrerë piketa mbi historinë e konfliktit. Kësaj herë shkrimtari i është larguar poezisë duke u fokusuar tek proza. Burri me valixhe të vjetër përmbledh 6 tregime, në të cilat mbërthehen copëza historie. Protagonisti, i cili jep titullin botimit, është një ish i burgosur politik, i cili mbart mbi supe peshën e zhgënjimit pavarësisht kohës. E djeshmja dhe e sotmja vijnë për lexuesin nëpërmjet rrëfimeve, kryesisht në veten e parë. Në këtë vepër, kushdo mund të takojë shpirtra njerëzor që luftojnë duke u përpjekur të mbijetojnë. Autori e shfaq vetveten duke ndërhyrë shpesh me një gjuhë të shkathët dhe origjinale. Do se tematika varion nga njëri tregim në tjetrin, emëruesi përbashkët i tyre mbetet mesazhi. Temat janë të ndryshme, që nga koha e viteve e shekujve më pashëm deri në ditët tona. Mesazhi është që mbi të gjitha të jemi njerëzor, të futet dashuria për njëri tjetrin në të gjitha aspektet e jetës sonë. Të pranishmit që e morën fjalën e vlerësuan këtë vëllim për rrjedhën e natyrshme të rrëfimit, personazhet e gjetur, por edhe ndikimin e veprimit, konfliktit dhe dialogut. Çdo lexues që do të marrë në duar këtë botim, do të gjej vetveten duke përfshirë gjatë rrëfimeve në rrjedhën e ngjarjeve.